E kuj tranzicioni? Tranzicion që nisi me Saliu dhe do përfundoj me Saliu. Jo, do përfundoj. Nisa ndër, unë jam, kam qënë fëmi kur ishte në pushtet Saliu. Dhe sot jam mama, fëmija im është rritë të përbëj. Fëmi kur e Rama erdi në politik, sot jam baba dhe shikoj prap. Zoti Rama aty, e mbaj mund në qërapet verda, e mbaj mund në mënyra skandalose. Ju drejton ju, kjo bojmi së tema. Dhe është fatkesi, është fatkesi, është fatkesi. Rani thot i heq vota, i heq vota. Po, Rama nuk ka bërë as 97, as 98, as bërë betë. Rama ka bërë largimin e 1 milion shqiptarve që as 97, as 98 nuk e ka bërë. Dhe 97, 98... Ja, ka bërë betë Shqiptarve se kam një pyetje për Manjanin. Manjanin kam një pyetje specifike për të. Po, jo një sekond, ta mbaroj çani. Nën brata të drejtoj një parti të tërë. Pyetini me Goni Gal se keni mik. Ku i drejtoni në Sali Berishës nën brata? Pyetini Rama. Ti bën një telefon vllajt tim me Goni Gal në Amerikë. Një sekond ta mbaroj një parti të ndryshim, ndryshim. Ja një moment. Një që dua ta them. Mos e monopolizoj të tuaj kjo çështje. Po duhet të jesh, duhet të jesh shumë zgjedhje vetëm jo të bëjë. Duhet të jesh shumë objektiv. Duhet të jesh shumë objektiv. Janë interesant të çani me Manjanin. Ndryshe nga ju. Po ndrejtohet. Se edhe era nuk varin dot, është se është gofë. Nuk është dot më shumë. A është lidhje me gofë? Ministër është ministër kryetar bashkia apo është drejtues i një i administratës. Në kohën tuaj, zoti Berisha e kishte arrest shtëpie dhe linte ende në detyrë firmoste. E mban mend? Qose se mban mend ta them unë emrin dhe pastaj flasim për diferencat. Kush e linte në detyrë kë? Zoti Berisha, drejtorin e dogana ose tatime e mbante në detyrë edhe pse ishte në arrest shtëpie dhe firmoste. Se Berisha nuk i lëshon të ishte i dënuar, zotëri jam fjalë nuk e kam ide. Se Berisha ishte i dënuar apo kishte mas siguri? Mas siguri. Mas siguri. Jo, jo, një minutë, më mund të jesh, jo, jo, mund të jesh në arrest burgu dhe firmos, mos është në gjë. A po patjetër? Jo, s'është patjetër. Kush është paligjshëm? Kush është paligjshëm? Kush është paligjshëm? S'është paligjshëm. Mi një sekond. Do kanë një korrupsion, mi hetoj, do jesh në arrest shtëpie. Do jesh në arrest shtëpie. Po çani mbaroi se do të thonë se dua ta mbyll këtë pjesë të parë me Manjanin. Një se ka një tjetër problem, unë mos kuptoj nenin për katës. Kështë ti ke problem të objektivitetit në diskutim. Se i kemi atë e lëmë tani. Jo, pikërisht e këtu. Nuk kemi i këtu. Por ka problem të temë. Nuk e jo, ka një unë të rrimë tërdi të gjithë. Jo, ikëm të gjithë, edhe ju po, sepse i këthemi shumë të kaluarës. Me që Berisha ka bërë gabim dikush, mund të bëni gabim argument. De facto shkel kushtetuta. Por ka një gjë, çfarë kemi sot? Është pasojë një moment, jo se kam një pyetje për Çanin se. Po, regjia vetëm një moment tani. Po, shkojmë tani se nuk e